Nëna, Angelina, Eli reagon për herë të parë pas shkëputjes së Luizit nga Top Channel. Jeni kurioz të dini se çfarë thot nëna e tij? Atëherë, besoj të gjithë e merrni me mend nëse do të njihnit Luizin, ashtu është edhe nëna e tij. Por ajo tregon gjithmonë shumë e dashur për çdo gjë të mundshme. Përshëndetje të gjithë dhe un jam një mike e Angelina Elit, nënës së Luizit. Ditën e sotme un kam konsumuar një kafe me të dhe rrjedhimisht kemi folur për Luizin, për ndodhjet e tij në jetën e fundit, karrierën. Doja t'ju tregoja nga ajo çfarë ka marrë Luizi vendimet në jetën e tij. Jeni kurioz të dini se çfarë mendimi ka nëna e tij? Angelina më tha, nuk e ke idenë sa e vështirë është të jesh nëna e një artisti me emër në publik. Më beso, apo jo, un përjetoj gjithçka çfarë ndodh Luizit tim. Un jam shumë krenare për të dhe nuk do rresh kurrë të dëni mendimin tim pozitiv për djalin. Për mua ai është një djalë që kushdo do të donte ta kishte. Luizi merr vëmendjet e tij ashtu siç edhe i ka për shtat, por dua të them gjithashtu, e kam shumë të mirë, shumë punëtor. Është sikurse do doja un të ishin të gjithë djemtë shqiptar. Njeriu duhet të luftojë për veten dhe të mos lëshojë atë deri në dorëzim. Gjithashtu, un dua të them për sa i përket kontratës që ka mbyllur me Top Channel, di të them që Luizi di të bëjë çdo gjë mirë në jetën e tij. Prandaj nuk ja kam as pak merakun dhe jam falënderues çdo kujt.